Emisioni Pressing sponsorizohet nga Cima Construction dhe HIP. Mirëmbrëmje, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Një revistë satirike franceze, Charlie Hebdo, kishte publikuar disa karikaturat të profetit Muhammed vite më parë, duke nxitur zemrimin e muslimanëve anë kënd botës. Me 7 janar 2015, dy terroristë kishin hyrë në zyrat e kësaj reviste duke vrarë 12 persona, mes tyre gazetar dhe punonjës tjerë të mediumit. 5 vite më pas, një mësues francez ligjëroi në një kurs në Paris mbi historinë e mendimit dhe shprehjes së lirë, duke marrë shembull karikaturat e Charlie Hebdos. Një prej ndjekësve të kursit ja shpjegoi më pas babait të tij ato që kishte thënë profesori. Dhe fundi ishte tragjik. Një terrorist çeçen ja pret kokën mësuesit, duke nxitur kështu irritim në gjithë botën. Qindra mijëra artikuj më pas janë shkruar për këtë histori, kurse njërën nga to e shpërndau në Twitter edhe ambasadori ynë në Francë, Qëndrim Gashi, që ka revoltoj një pjesë të komunitetit musliman në Kosovë, të cilët sot kërkojnë shkarkimin e ti. Madje të premten planifikohet të organizohet edhe një protest, por cili është mëkati ambasadorit, pse karikaturat janë kaq problematike, a është kjo kërcënim për fjalën e lirë. Për këto dhe të tjera, sonte do diskutoj me profesorin Muhammed Jusufi Kajoli, ushtarakun Fuad Ramiqi, gazetarin Berat Buzhalin dhe kolegun Dritan Dragushin. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Po nisim me juve, profesor, me qenë se ju keni planifiku, në fakt, e keni bën një thirrje publike, që ditën e premtë të mbahet një protest tek selia e presidentit të Republikës, pra tek presidenca, me një kërkesë, shkarkimin e ambasadorit Qëndrim Gashi për shkak të shpërndarjes së këtij artikulli. A mund të na shpjegoni këtë iniciativë, pra? Natyrisht. Shqipe, ju e dini mirë se unë nuk mirë në jetën time publike, nuk jam marrën me problemet e brendshme tona, as politike, as rreth historisë tonë shqiptare, as edhe problemet tjera sociale që kemi ne si popull. Unë mirem kryesisht me politikat e jashtme, me geostrategjin, por një prononcim, një shkrim i ambasadorit ton në Francë, vërtet më ra në vesh, edhe thash që bëhet këtu, në Kosovën tonë. Edhe pa u mendu fare heq, e pash që duhet me bëhet diqka, duhet me ngritë zonën, duke e paket, të themi ashtu një shalatanizëm të përgjithshëm tonë shqiptarë, si në Shqipëri, si e këtu në Kosovë, si kudo që jemi ne. Atëherë thash të ngri, zanin të ngriti, edhe e shkruva aty për aty, edhe të shof opinionin se si do të delë. Për që është kjo thirrje, në fakt, vetëm të njëftoj se bashkë me neve në këtë emision është edhe publicisti kolegu jun Gjemal Ahmeti, cili jeton në Zvicër dhe që është shumë aktiv, sidomos në temat që lidhen me religjionin, me atësi. Pra thirrja për proteste juve, profesor, është kjo. Selam aleikum. Vëllezër të nderuar, veprimi i ambasadorit në thojzat tonë të Kosovës në Francë është fyrje e me të dashurit tonë. Sjellja e tij është bizare dhe tendencioze. Ai nuk meriton të përfaqësohet në lagjin e tij, lere më të përfaqësoj Kosovën. Pa zgjatur fare, kërkoj që ditën e premte, 23/10/2020, të dalim të protestojmë pranë zyrës së presidentit për të kërkuar shkarkimin e tij. Nëse jeni për, atëherë të mblidhet një grup punues për organizimin e protestës. Pra kjo është thirrja që ju bot. Normalisht, unë bazova kryesisht në vetë individin, personin, i cili në përfarëson neve. Është diplomat, është një riu i cili e prezenton Kosovën, është president i Kosovës në Francë. Një person i tijem, i këti karakterit, i cili e prezenton shqeqërinë tonë, shqiptare, kosovare, përgjësi, të sillet me një figurë, si që e kanë muslimanët Muhammedin sallallahu alaihi wasallam njërën e parë të tyre, të sillet në këtë formë, pa dashtë, nuk ju duhej atine fare din që të mire me një gjotë tjilë. Pse? Kush është ju? Tash unë e dalë në pjesën tjetër, ku jemi ne shqiptarët,
në këtë amulli të përgjithshme botërore. Çfarë po kërkohet, tek po kërkohet, dhe veç po shifot për shembull që për një veprim jo të matur, kur bota sot është në një situatë shumë kritike, atëherë me drejt mund të them edin që ai nuk do duhet ta prezantonte lagjën me këto mendime, lagjën e vet ku jeton ai, e lëre më kësot. Okej. Diplomatit nuk i lejohet. Nuk i lejohet të sillet këtë fon fare. Po. Fuad, besoj që për cilë këtë debatë që po zhvillohet. Pra, dhe në fakt edhe temën që u nxit pas një ligjërate të një profesori diku në Paris, e që më pas të njëjtit ju prej koka për shkak të atyre që kishte thënë fakt në temën e tij ku flet mbi historinë e mendimit dhe shprehjes së lirë merr pra shkas duke shtjellu edhe çështjen e Charlie Hebdo-s pra revistës së famshme satirike në cilën dy terrorist pastaj vrasin 12 persona. Po tani unë i përcjelli këto gjarje me vëmendje gjithmonë dhe i kom përjetuar shumë gjëra edhe në vetvetën këtu te ne. Kur është në pyetje fjala e lirë, se di sa mund të spjegohet kur matet me shumë standarde, secila e ka standardin e vet, nuk i përmbahen, domethënë, të njëjtës teori ose të njëjtës liri për ta thënë fjalën e lirë. Unë për një fjalë të lirë kam qenë i përsekutuar dhe i burgosur që e kom thonë, në më thonë, edhe ato publikisht, në më thonë, me plot të drejt, në pozitën që unë kam qenë. Ju këni qenë për thirje në organizim? E për rezistencë që shë ka formuluën prokurorin. Ska qenë bashkë thirje? Prokurorin mas gjithë së gjërë. Në më thonë, me gjithë atë se nuk e kom bërë ato, se ta kësha, ma vonë gjykata e ka dëshmu që në kam dalë i pa fajshëm që s'kam pasë, më thonë fajë, dhe si pasoj, une e kom përjetuar 5 vjetë të mërshëm me familjen me këtu, dhe në përgjësi e kom pa ditash administratën shtetërore për këtë veprim që e ka bo. Me gjitha te, du të patur kujdes edhe kër është në pytje liria e tjetër kujt, edhe kër është digniteti edhe integriteti i dikujt në pytje. Sepse shumë letë luhët me dignitetin dhe integritetin e individ. Tek ne, kjo fare nuk respektohet, ose nëse respektohet, është e njashme, dhe kërkohet të tjerë që të viktimizohen, ose në mas pakti të janë të diskriminuar ose strukur. Janë pozitat ku njeri mundet me pas përgjësi matë madhe ose matë vogël për fjallën e lirë. Jonë edhe personat edhe në historinë e keni që edhe sot edhe një njeri të thjesht nuk e të drejt të afysh ose të diskriminosh. Një njeri të thjesht. Lema një njeri që është pak me një autoritet më të lartë. Tek muslimanët, ose tek mbarë botat pakten se edhe librat edhe shumë shkenstare edhe njerës të famshëm kanë tonë që njeriu i kësoj bote i cilë është me meritori për njerëzimin është pejgamberi jonë Muhammedi alejhiselam. Dhe më thonë edhe për neve është obligim që ne ta dojmë ato ma shumë se vetë vetën për një njeri që besonë, ma shumë ta respektojmë, ma shumë se familjen, ma shumë se gjdo gjë, dhe ne i përmbahemi asajna. Sigurisht që nuk është rasti i parë, ka me pas shumë raste, ose ka pas shumë raste, por me gjitha te, temen sa e kuptohë unë është të ambasadori jonë edhe se unë nuk kam kësi rejtë sociale nuk përdori, dhe nuk e po kam dëgju, kam ledzu pak, që e ka bën një gjithë të tjilë që për neve është edhe, ju vetëm që është një lëshim, ose një skandal edhe politikë, edhe diplomatikë, edhe njerëzorë funtuni, por është edhe një fyri, është edhe një diçka që për neve nuk është e mirë dhe nuk do duhet të ajtë të tolerohet si një diplomat që të bënë kësi lëshime, gjithësësi do t'jep shpjegime dhe përgjësi për këtë. Berat, pra, unë gretë një stuhi për ato se, në fakt, zëtëri u qëndrim Gashi, ambasadorin,
e ka shpërndar një tekst La Figaro, e cila në fakt është nuk pra thjesht e shpjegon se çfarë ka ndodhur me mësuesin dhe me karikaturat. Pra është informues, nuk është qendrim editorial i La Figaros, pra që mbështet ose se çfarë do mënyrë, është thjesht informues pra. Kronologjia e La Figaros për rrëfimin për vrasjen e mësuesit. Unë mendoj që këtu secili prej nesh, si qytetar evropian, do duhej spaku më shpreh keqardhje që një mësuesi t'ju ka hekë koka prej një triu çeçen, i cili ka ardhur në Francë nga Çeçenia në kërkim të jetës të mirë, edhe kërkon që në Francë mi imponu vlerat kulturore që ai ndoshta i ka në vendin e vet. Pra, gabim në hapa trashanik. Ti nëse kërkon që vlerat tuja mi mbajt, ti nuk shkon mja imponu Francës se Voltairit, edhe Francës e Le Figaro, se cila është themelu me 1826, e me sjellje barbare, ti shkon në Francë edhe provon me imponu një regull. Ti veç e ka përcen me zdheun, ka shtete tjera që nuk i bojnë këtu. Pra nuk mund është ti më dalë kënej me zdheut, ose me ka përcy Rusin edhe marë në Evropë, edhe mi të regu Francës edhe mësusit. Pra e gjithë kjo është të mërshme. Një mësus i cili ka pas orë me nëzansit e ti, me shpjegu historinë e Charlie Hebdo's, nuk ka shkuaj aty me promovu Charlie Hebdo, një ka mledhë nëzansat dhe i ka thonë, në këtë orë kena me mësu për qëtë nxarje. Kush është musliman që me konsiderën që nuk mundet me nejtë këtu për shkak të temës ndishme, mundi më dolë jashtë me arsye. Pra, i ka liru prej atyut, e ka vazhdu ligjeratën, edhe një djalë ose një familje, si më thonë, që nuk e di për shfar arsye, e zhjith një rreth kulturur si kur Franca, po thamë Franca e iluminizve, marë dhe me imponu regula barbare tisisit, me heqje kukës. Pra, qush është të mundsh me nasi shoqni, me te i kalu krejt skandalin, për çka ka edhe mu marrë me një retweet, hina e lezova ambasadorit nuk e ka ati kërku nuk shkruin që retweetat janë mbështetje, sepse ka njerë që e shkruin në Twitter, shkrimi që i baje retweet janë mbështetje. Çka ka boaj? E ka boaj retweet një shkrim për një ngjarje të caktume, edhe tash... Informusi, pra, une nuk kam bashku gjo kunder ato që po thot Fuadi me debatu. Pra, si cili mund më pas të drejten se liria shpresë nuk është një anshme, është dy anshme. Edhe liria e Fuadit edhe Zotriut, është, dhe më thonë, aja vlenë për krejt të rjezën, jo veç për mu ose jo veç për qëndrimin. Pra, kritika dhe polemika është absolutisht e shëndetshme. Mirë, po nuk është e shëndetshme që shqiposh, dhe më thonë, më shku qash largë, që dhe më thonë me arrestu, me linqu, me hek, me se di qka. Dhe më thonë, me qëfar drejtë, pëse qka boni? Dhe më thonë, për me hek dikant du të me shkel një normë, një legjë, një diqka, me arrestu dikant du të me pas një kod penal. Retweeti sa akum po në kodin penal herën e fundit nuk shkruan që është vepër penale retweeti. Retweeti i gazetës më serioze franceze, pra po thamë pe 1826, në halos se di qka i nakon të i bosi, shështë një, kur ata kanë dollë, kanë shtyp edhe kanë ledzu këtë sem. Pra, mi te i kalu vrasjen makabre të një mësusi francez, mënyrën e ekzekutimit, gjitha këto, edhe më na u duk ma të mërshme... Ne kemi ardhën këto të bisedojmë për ambasadore. E vërtet, po... Dhe ne nuk po e anashkallojmë vrasin. Po se kom po që kena full për këtë qështje. Ko një kontekst, no? Fillim ishte. Jo, aja ka ndodhë këgja para do ditë vrasja. Jo, neset ashtë... Vrasja s'ka ndodhë sëtë, dhe më thonë sëtë ka ndodhë retweeti, ndërsa vrasja ka ndodhë si kom po kërkan të thonë që e të mërsh me vrasja e një mësusi. Dukët e din që e fillovan, kuptan që një Çeçen ose një lindjes ka ardhe në France. Kjo diçka nuk më dukët e din. Ky mendim është mendim i shekullit të kaluar, ose shekullit 19, mund të them edhe. Në fakt që ai që ka bërë atë vepër, jetën në shekullin e 10. Ai që ka bërë veprën. Ai që ka bërë veprën, ai mund të jeton edhe në shekullin e 7, nuk është problem ai që ka bërë. Me çfarë drejtë na ai punon në Francë? Ju që po thoni se në Francë ka ardhur pi atje, ju i keni të njëjtat mendime sikurse ai i shekullit 10. Unë mendoj që ministet që ju mendoni ashtu. A dini zotëri, ne sot jemi në një fshat në Lobar. Jo. A dini zotëri sa gjokë jo derë në Francë? Shiko, se ma barbarë, shiko. Këtë botën e... Jo, nuk i e ka diçka po do më të thonë. Dhe më thonë, që të ideologjin terroriste e ka pos para si me bo që ki barbari që qenë, e ka pos kisha katolike. Veç pak, veç pak. Dhe më thonë, Franca o fut në gjak dhe në fyt
Mi-a tregu vendin kishës katolike fillimisht. Absolutisht po. Po, e tash po don me ardh dikush prej Çeçenis, po do me ke, gabim ke mendimin që po thu ka ardhur prej Çeçenis. Absolutisht. Çive Evropa, ka Evropa. Ka kuptimin me imponu, me imponu çfarë me ndonjë zhvillim, çfarë falë zhvillim, Evropa ta hek krytin shtetonin. Shtetonin. Kurve, jemi na komplet në shtet, në shtet jemi. Ju jemi me shtet. Në një fshat a shkoni, a shkoni ju me jetu? Ne kemi, dëmënon, nëse ty pengon ne Franca, nëse ty pengon Franca. Kur pengon, kur kush musu pengon jo, personal. Një shtet, për shembull unë nuk shkoj me jetu, por unë nuk shkoj me jetu me një shtet ta zonë Arabia Saudite, se sun për shtatët. Unë nuk shkoj, nëse një vend edhe një shoqëni ligjet të cilës mua nuk më përshtaten, unë nuk shkoj me jetu atje dhe më tregu atij çu do më jetu ti sepse unë mendoj kështu. Jo, unë e zgjedh shoqënin edhe vendin ku jetoj që është në përputhje me vlerat e mia. Në Francë nuk është edin një i çeçenis. Po Francë ka më duket 30% muslimanë. Po na e dim fort mirë atë. Edhe jo gjithë muslimanët e bojnë këtë vetë. Jo se bojnë në vërtetë. Ka ardhur një njeri, për shembull, një djalë i ri është prekën. Për shembull, që shumë prej ka unë personalisht, kur e pashë din që qëndrimi, një ambasador i ynë, po mu prej një diplomat, tjetër, nuk kryto tjetër. Një diplomat i cili në përfërëson neve edhe të del kur këndi përfërëson. Po çka ka bën diplomati i ndëruar? Çka ka bën? Nxjerr një fotografi të cilës. Jo, s'ka nxjerr, ka bën retweet një shkrim. I cili ka raportu për rastin, nuk ka nxjerr, nuk ka shkruar kur gjë diplomati. S'ka nevojë me shkrujtë, mjafton, se sikur të kishte shkruajtur, ne kishte bën dashaj edhe më burrllok. Ashtu sa është. Si mas shkafi cilin legje ka shkel diplomati që e ka bërë i tweet shkrimin e gazetës. Unë nuk jam jurist, nuk jam jurist, i ka e parë, por sa e pasha, këtën, ishte, e kështë prejken një nen, cilin, thështë atyne, që mund të dënohat me burë për një vjetë dhe në të vjetë. Cilin nen? Cilin? Nuk e di tash të tash. Tash nuk është mirë më full, nuk e di. Ska marrë dhe këtë tash të tash të tash. Nuk e pashë, nuk e pashë. Jo, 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 vishë pashë. Këtë thëtë nuk e di, ti thunë nenin që kashë, për nuk e di që ka thëtë. Dë më dhënë. Hajde të regëma. Tregoja shikuzë, në mu. A i ki pasaportin franqezë, shtetësin franqezë. Jo, unë i përqafoj vlerat franqezë, kulturore. Unë i gjithë njerëzori. Jo, dë më dhënë njeri që konsiderën që Franca më fyllë një herë të luftë nga brendshme. Nuk e di e të diskutu për Franca e të diskutu. Për vlerat e evropiane të lirisë shprejës. Për Franca mu i me të kalëzua në ty histori sa dush. Jo, mu në më kalëzua se të dhe terrorist për Franca. Jo, mu i me të kalëzua sa dush, unë mu i me të kalëzua. Me debatu që është donë ti... Jo, në përdu me diskutu bashkë. Mi qënë herë e kena pas këtë problem, në së debatoj kur që është dushti. Jo, me jasë, përda me debatu. Ata dëgjojme me edhe në dretonin. Ambasadori nuk është njëri i thjeshtë. Nëse dikush këtu për një vepër banale sankcionohet, ambasadori o një person që duhet me zgjedhë edhe që ka bëndë, që nuk e di ato që ka bëndë, që shuaj e rritë feta, të fete... Aty folë të shumë fundë se di që ka është, anë e aty folë për qëta? Shpërndarjen nëse e bëndë, ishë për një gjutë keqe, vetë, ose shpërndarjen, ose nuk e pengon, një njëjtë si ajë që e ka bëndë. Nëse e bënë një gjë e tjela, do të thonë e kini qëllim, e kini qëllim. Lidin mediat, ju e kini qëllim, rritvit, po së vëdu në me dorë, e kini qëllim, e kini qëllim. Dë më thonë, është absolutisht e drejtë ju ja mu prek. Jo, nuk e ka. Absolutisht, dë më thonë, është e drejtë ju ja mu prek. Edhe me kërku e shkartimin e tina. Pa tjetër. Edhe me kërku e që një prokuror të merët me të. Si që është e drejtë apales tjetër që ju duni me respektu e drejta polis tjetër që insiston në se cilin qytetar me pas njëri në shprejhjes edhe mi thonë opinionit e ti. Njëri në shprejhjes, mbaronë ty ku fillon e imja. Po ku fillon, ku mbaronë e jotja, ku fillon e jemja, është këtë ma dhe tjetër. Nëse, unë të dretonin, unë të nëzirë, unë të nëzirë, 100 karikatura ku ofendohet Jezu Krishti, midis Evropës Krishter, edhe kërkush shpe... Po jo në mes një muslimanët. Muslimanët. Muslimanët se nuk e bojnë. Nuk e bojnë. Krishter të bojnë? Po krishter të bojnë. Po tjetër në vetë pëse bojnë atë. Po jo jo. Ata s'kanë bojnë kompromisas për fejnë e vetë? Ata s'kanë bojnë kompromisas për fejnë e vetë? Në shëqëri krishtere, po se janë krishter fare. Kusht janë? Mund janë ateista. Po mirë dhe tash po doim ta lësh ku pe Çeçenia më ka thënë çka jeni. Jo, mirë, ai i Çeçenisë mundet me qenë në një organizat vërtet terroriste, cilët nuk është burimi i muslimanëve. Jo. Po mirë, po ata ta dënojmë ata që ka e kryt. Ata ta dënojmë ata terroristin që ka e kryt mësuesit. Absolutisht unë e dënoj.
Po dhe? Absolutisht. Unë personalisht e dënoj se nuk ka drejt një hek kryet për një vepër të cilën e ka bën njëri shprehje që shpreh e ka dhënë një shprehje të tij me hek kryet jo. Okay. Nuk lejon. Feja nuk e lejon. Profesor, si fe, po veprimit që e ka bën një person i cili është kam mbjellje, çfarë kam mbjellje, pika e vinë ato mbjellje të atina të dhunshme, ose edhe terroriste, ajo është tim vetë, nuk, nuk ka të bëjë fare me një musliman dhe me islam. Dritan. Mirë, do më nësë që qëtë pika debatit, kështu më dha rasti. Po, vetëm ti nuk jenë prizë, ma jenë prezentat. Mirë, jo, po. Kërkoj e fjallën, se më nëshme me të... Ishte fillim. Kështu, problemi është që kjetë që ka u shfaqë tani është edhe maherët, është shumë maherët. Nuk ka asë një nënë në Europën përëndimore që dënon përqeshjen që ju bëhet hyjnive. Po flasim për Europën përëndimore. Hyjnive, aty në qka njerëzit besojnë, Europë e ka te kalu, normalisht e ka te kalu me luftra, me dhunë, me gjakme. Edhe në Europë, nëse dikush vjen në Europë, si kur na që shkujmë në përëndim, edhe pse jemi Europë, o mentaliteti pak problematik, kur shkesh atje, nuk më nëshë me shku me protokollin tënë. Dhe më thonë, jenë në një botë ku kanë regullat e veta, edhe ku njerëzit atje përqeshin gjdo hyjni. Tu fillu prej Zotit e të poshtë. Dhe më thonë, tash problemi që është me ambasadorin që u bo kjo temë. Nëse ne thjeshtëzojmë në kuptimin kështu në terma literal, na për një me ambasadorin, na bjen me pru këtu e me kape, me qune për gjyxje, me zhagi. Mi po kjo është problem pak më i thellë se sa një problem i një diplomatit Kosovës. Problem më është që kjo lufta e cila është të ndodhë, nuk është të ndodhë vesh në një lagje të Parisit ose në një shkollë të Parisit. Po kjo është një problem global. Më thonë është një problem që po ndodhë gjithandej në për Europë. Po. Kemi pa njerëz të vrarë, të masakruar rrugëve, dhe më thonë, edhe tash problemi është që me e këthy pak të kënë, me përmbys këtë farë argumenti, qka nëse qaj mësusi që ja heq kokën ajë krimineli dhe t'ishte Kosovarë, shemë. Qka, dhe më thonë, se mund tjetë. Argumentet kështë në qëndë njëta. Mund tjetë, do me thonë, aj, shumë jetë, kështu që, vështë e sekundë, mi bazën e asaj se këtë problem është edhe të na. Mund jetë edhe të na. Tentativisht, potencialisht është edhe këtu. Kështu që, na jemi në Europë, tash tjetër sen që na nuk jemi francezë. Se këtu është po luhët shumë e lirinë e shprejës. Liria e shprejës është koncept përëndimor, nuk është koncept lindor. Liria e shprejës. Liria e shprejës është... Liria e shprejës ka dollë... Shumë maherët e ke prej... Liria e shprejës është koncept antik grek. Pastaj që me u shekularizu bëhet vjen pej Volterit, pej gojzë të Volterit. Po jësë dini ma tepër se sa Volterit, që të jo probleme. Po jësë dini kur gjo për islamin. Një prit. Me ledzu islamin edhe vlerat e islamin, liria e islamin. Që ka thot? Ja prebur më rësë si të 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 muslimani, përmbahet, është i përmbajtun edhe e kushtëzën vetën me ato që ka firmuar. Po. Mu vjen shumë keqë. Vërtet, muslimanët që veprojnë në Evropë, ku do që t'janë, në Amerikë, ku do që t'janë në Perëndim. Po. Se tash Perëndim i thojnë edhe Australisë, i thojnë edhe Japonisë Perëndim, ha? Vlerat Perëndimore, edhe atje, në rëpësë është linje. Po, dhe liria shprejhës ta vlerat Perëndimore. Tash ti, mu vjen keqë, në rrasë muslimanët e këshin djekën fjallin e Muhammedit a.s. Sakt, për kanë shku në Evropë, kanë shku e si zilama që i thonë shpreja jo në Kosovës, ne kanë shku e din atje për probleme ekonomike, dikush edhe për politike, dhe atje
shteti ja ka dhënë një farë letër atje dhe ky ka firmos, se kur o konë më zërë se ka vizu heqë, se që ka shkrujti në aty, edhe mu vjen keqë, apë këtonë që aj nuk i përmbat ligjeve të ati vendit. Mu si musliman nuk vjen shumë keqë. Edhe ka të tjilë shumë. Edhe ata janë të tjilë nga se janë të parë si mu. I jo për diçka tjetër. Ata nuk e njofin edhe islamin. Se ata që e njofin islamin, ndryshe veprojnë atje, janë shembol atje. Ata që ajo, tashti që ishte e kidnapumja me rjeme, apo si doli tashti që erdhe, pse pranoj, si e pranoj islamin, me qëfar, kush e shtyni, edhe në i dikosh, e detyroj ati me pranoj islamin, ishte një grua, e kidnapume, u dhan miliona për to, ajo del edhe ka pranoj islamin. Pse ka pranoj islamin? E lirë. E lirë të vepron. Dhe ka pa disa vlera të. Dhe ka pa disa vlera të. Por ne shqiptarët... Profesor Vezishka, këta muslimanë që bojnë këto vrasje, nuk do të thotë vjeprit për... Jo, po, në emën të asoj. Po, vëzhëm, vëzhëm të përfundoj. Unë pe përfundu të se disha kanë me thonë. Jo, mërë se unë e muslimanë për shemull, ti me thonë për shemull se... Islamofobia, ashtë ka hipën edhe të ne. Aj nëmën të kësaj për bënë po. Jësë për bënë, nëmën të individit për bënë. Individit për bënë. Nuk e dim ne se qa ka në mendja ajë si musliman, në rrasë është si musliman. Ata shkja është tjetër. Po të lute, atër e thuj, e shka bo Muhammeti, e ka bo Frati, e ka bo Leo. Ajë nuk do të thotë se i përfaqësën të gjithë, bolem të flasë, ajë nuk do të thotë që i përfaqësën të gjithë muslimanë. Dhe primi tina, mirë po, ata që jenë musliman të dëvëtshëm, serios, dhët me dalë kunder veprimeve të tila. Kjo është dhe me thonë problemi. Profa tha. Po, unë e di që tha. Mirë po, kjo është dhe zhvena nërë. Na kemi problemin me njeri unë tonë, që në përfarëcën neve atje. Qëka ju deshta tina me nëzirën një gjotë tilë? Pse me i fy shqiptarët? Që shumitja, që shumitja në qëllimonë. Qëka ka fy? Që shumërë qëka ka fy vetë? E ka bori ty s'ka fy? Të lutëm, ty s'ka fy? Si Kosovar, ty s'ka fy? Jo, jo, mund nuk u fy në kërkush që... Mund ka fy, unë e ndi vetën të fy. Oke, në regullë është, unë e të mirë kuptaj. Dhe më thonë, deja të mirë kuptaj, në momentin kërë... Të lutëm për atë. Po. Ti je, për shembol, sa për qenë je këtu në Kosovë. Unë nuk e di. Ne nuk kemi. Por të ashtë statistikat e shqiptare, e islamit, ndër shqiptarët është një shifër kogja e madhe. Pas matët me përqindje, mua është më 100% me pas gabim. Shka ku i rasit, tamam. Por problemi është edhe se kjo që nga përfarësën neve e nëzjerë Muhammedin, sallallahu. Se ka nëzjerë Muhammedin. Se ka nëzjerë profetin Muhammed, e ka nëzjerë shkrimin e Le Figaros. Pik. Ok, ta e këndrë. Po ati përshkrun Muhammed. Ati përshkrun Muhammed. Po, le ta përthen diku shprof. A kemi linë gjemualin. Së është vërtit. Shkrimi është për një shkrim të Le Figaros ku të regon kronologikisht vrasjen e profesorit. Nuk është të profesorit. Shijet konteksti. Oshtë konteksti. Po është shkrimi për vrasjen e profesorit. Ta shenka po shenë shkrimi. Ta e këndrë gjemualin Mirrova. Mirrova. Besoj që e ke ndjek këtë pjesën e parë të debatit këtu në presing. Po, është kërë e kam ndjek, pa tjetë. Unë e pashë sot, pra, ti i këdhoni mbështetje ambasadorit që ndrim ngashit në rjetët socialet, paktën e pashë që edhe foton e profilit e kështë bo me fotografin e ambasadorit. Pse, që të provokoj, pra, pse të nëziti me mi dhoni një mbështetje ambasadorit tonë në Paris, ndërko që ajë në Kosovë për në rrete sociale po grihet gjithandej, pra njerës jënë të revoltuma të rritvit ti që e ka bo gazetes La Figaro. Sepse është biktime një procesi krejtësi qëtëa që s'ka pëjma atë personalisht. Në qoftë se këllin djekur kronikën e njarjeve të Parisit dhe e krahasoni atë me kronikën e njarjeve në kulturosferën shqiptare, në media shqiptare, do të kuptoni sepse unë mendoj se ambasadori është viktim e komplet një mentalitetet dhe një procesi qëtër. Shikoni, ende pa u zbuluar nga bik dhe eksponentët qërë që janë të shtrirë medjave dhe që ndjekin të njëtën ideologi, u botua lajmi për vrasjen, për kokëprerjen e mësuesit Samuel Paty. Ende pa dalë, dhe më thëmë,
lajmi se tweet, se ambasadori pas ka bërë një tweet të Figaros, un, vetëm un, i kam bledhur rreth 1000 komente. 1000 komente. Brenda lajmit për prerjen e kokës, ende në mungesën e rastit Gashi, ku qindra njerëz lavdërojnë Çeçenin dhe aktin e tij morbid. Tani, un për atë edhe e bëra një shkrim i cili u publikua në Express. Ç'a ndodhi? Un u habita dhe u indignova, siç indignohen tash muslimanët me karikaturat e Muhamedit, me të drejtën e tyre, u indignova sepse ana tjetër, do të thon, mungon ajo që të thot na vjen keq që për këtë akt barbar dhe e dënojmë atë në mënyrë masive, si që bë në mënyrë masive sulmi i Francës dhe vlerëve të saja përëndimit në favor të vrasësit të Çeçeni. Tani, doli biku me komunikatën dhe eksponentët e tyre dhe u riaktualizua edhe njëherë debati edhe më ashpër. Dhe më thëmë, ata përdorën paraqitjen e ambasadorit për të bërë për të vazhduar atë procesin e vetë, të cilin e kanë agjen që nga vitet 2008 e këndej, për t'i thënë shtetit se kështu nuk shto, nuk shkon. Dhe me thënë, ne nuk duhet të jemi në atë vit, sepse në atë vit të vlerave përëndimore, sepse për para u përmend ata të përëndimit i kam vlerat e veta, pse në kushtetute e Kosovës në Zhlera është ndërtuar. Edhe ajo është ndërtuar, është imitacio e kushtetutave përëndimore. Dhe më thëmë, edhe në Kosovë vlen kjo, që ka vlen në Francë. Mirë po, tani, shihet aty, dhe më thëmë, biku si organizat, përfaqësuese, si shoqat civile, nuk ka të drejtë, ti kërkoj shtetit dhe ti bëj shtetit ultimatume, me gjematin ekstrem, i cili shihet edhe në faqet e tyre, dhe të ti determinoj politikat e shtetit rreth konceptit të ti filozofik mbi të drejtë. Indignohen, këtu përfundon çdo gjë. Ata nuk kanë drejt të sillen. Shikoni, deri në shekullin 17-18, po hynën të hulumtoni literaturën arabe, që nga vitin 1307, që nga Rashid al-Din, e deri në shekullin 18, gjeni me mira piktura të Muhamedit magje edhe në skena jashtëzakonisht erotike, të cilët autor do t'i vrisnin të të socmit të ekstremët, po t'i shiftin ata portrete. Dhe më thënë, ikonofobia, ikonoklazmi islam, të cilin këta zotrin me biku në qirë duan t'a sjellin në Kosovë, vjen në shekullin 18-19. Për këta si unë them, Gashi është viktim i një vale komplet qjetë radikale. Këta viktimizu vetën e vetë? E viktimizu vetën e vetë? Ambasadori, shikoj, ambasadori ka bërë ritvitin, ka bërë solidaritetin e vetë në shtetin mikpritës ku a i shërben si diplomat. Dhe për këtë, ne duhet t'i falemenderohemi që njeri ju, të cilin ne kemi dërguar atë, e dënon terrorizmin. Që bëjmë ne? Ne, jo ne, por këta falangat ekstrem, religiopate, e kthejnë komplet diskursin në favor të tyre, jo, ajo që ka ndodhë në Francë, nuk është gjë. Po, ne nuk duhet të lejojmë që dikush që na përfaqëson ne. Ai nuk e përfaqëson shoqatën civile të bikut atje, po e përfaqëson kushtetutën e Republikës së Kosovës, e cila është e ngritur mbi parimet po ashtu perëndimore siç i ka Franca, Gjermania dhe të tjerat. Ne këto duhet të bëjmë, këto të ta bëjmë, duhet ta bëj shteti dhe shoqëria një prerje të këtyre organizatave për të thënë, shikoni, ju keni të drejtat e juaja, askush nuk guxon të vitu anë gjesë një karikaturë në derën e bikut apo gjaminës ku pare. Mirë po, ati është kufiri juaj. Ju nuk keni se qaj të regoni shëqërisë Kosovarë dhe shtetit Kosovarë se cilin ambasador do të të shkarkoj, kur do të shkarkoj dhe pse do të shkarkoj. Ki do të ishte kapitulim i shtetit sekular ndaj forcave ekstreme islamike. Po, Fuad, do ashtë me ragu disa erë dhe i sa fusë në gjëmojnë. Shukëri pas kam vetën pak hatri që dhajës pas ka dalën me diçka dhe ma ekstreme, se fjalla ekstremist e fundamentalist e ne e Evropë, si duke të ku jeton, zotria se si di ku jeton. Jeton në Zvicër. Vazhdo të jetosh, atë e kim u knoqën, a e dhe këtu të na pak në Kosovë, që si jetojnë ana dhe si zbatohet kushtetuta, se për atjeti e ka shumë leta, ta thot këtë, a? Si zbatohet kushtetuta dhe të këshiloj,
se paska me të hatri shumë. Ambasadori Gashi përfaqëson kushtetutën e Kosovës. Ambasadori Gashi kushtetutën e Në asnjë kushtetutë nuk lejohet fyrja, dhe fyrja nuk bën pjesë në lirinë e shprehjes. Fyrja nuk bën pjesë. Ndoshta atje në Zvicër bën pjesë, nuk e di. Çdo gjë është fyrje, çka e ul ose cënon dignitetin ose identitetin e një njeriu. Asnjë moment nuk dëgjova që ju e bot një paktë një fjali me thonë të shkurt, ashtë të thjesht me thonën, është edhe palejushme është të fyët dikush. Sidomos të fyët, mu nuk më interesën në Francë se si e trajtojnë ata hynin. As nuk më ka interesu në paganizm, as në ateizm, as nuk më interesën ajo. E s'ka të interesën fëtë? No, mu nuk më interesën që ata e trajtojnë. As kush ka ardhë, as kush ka shkuat. Ti shka konsideron fyrje. Për mu është fyrje edhe nëse ty të vizatoj edhe qes me një karikatë. Edhe ty. Se është e palejushme, se ti nuk Makedona të rejtë. Këtu jemi në dimenzionin moral. Qka është fyrje? Qka është fyrje këto? Nuk mund është me mfullë me ligjet e Francës këtu për ambasadorin të. Nuk mund është me mfullë, se a i merë për me e paguet. Ka finse në Afrikë që me pështu... Ajo është i Afrikës. Enderon. Ajo është i Afrikës. E thyn. Ajo është i Afrikës. Dhe gjëmë. Se në shtu me të... Problemet... Unë nuk du... Problemet morale... Me fërëguen ty muë që është tyrë. Për muë, për muë, për muë, për gjdo muslimon, për gjdo njeri në botë të bashkë, gjdo profet, edhe Muhammedin a.s. edhe Isën a.s. të bëjsh gjithka, është fyrje. Edhe këtu s'ka me diskutuar atë. Edhe? Është fyrje. Ty po do me thonë që kjo është nuk është fyrje, është fjallë e lirë. Po qka nëse ofendohë? Qka është fyrje? Për mu është fyrje. Dikush me ndënë. Ti nuk i drejtë, po ti nuk mund është me mërë drejtën berat me thonë superiore dhe ti me thonë unë e kam drejtë me të fyjë ty, sa du, edhe ti do është me dëru. Fuad, ngëm. Qka do që ma lejon ligjën e bëj? Ligjën nuk ta lejon me fi. Ngëm, ani, unë e ti komunikojna, qërë, në venën... Pak ma barë nuk ndëgjohë, mirë, mund të jetojë me terrorisë. Jo, e se pota për ty. Që të kërkoj falje, se pota për ty. Të kërkoj falje, nuk e pota për ty. Të kërkoj falje, nuk e pota për ty. Nuk mundesh... Fuad. Nuk mundesh edhe një bisedë private, edhe një ambient privat nëse insiston me bo. Një ndërhyrje, ajo që në në liri. Fuad, në gëmë, unë e ti, si njerëz të barabar para ligjet, komunikojna me njëmi tjetërin, kur ti menon që unë peshkeli ligjen, është një instancë e cilë atyret gjykat, ti shkon atje, dhe më dhonë nuk i ysht falongat kundërmeje. Pra, komunikimi civil perëndimor i dy subjekteve bëhet në rrugë ligjore. George Orwell, i cili është njëni pej, si më thonë, titanëve të lirisë shprejhes, thotë, liria shprejhes, thotë, nuk është kur gjë tjetër, thotë, nuk është kur gjë tjetër, dhe që drejta jeme, mi thonë ato që ti s'ki qef mingu. Pra, nëse ti, ose një ndërmjetësus, më thotë, jo, ma se thuj ti që të, sa i s'ko qef me ni, atër mos kemë boj me lirisë shprejhes. Sepse liria shprejhes ma garantën mua dhe që të. A i thotë prapë George Orwell, thotë, une nuk pajtona me mendimin tëmë, po unë e kam e mbrojt dejnë vdekje drejten që ti me thonë menimin tëmë. Pra, bota perëndimore, për cilën foli zotëriu me herët. A zbatot kjo gjithmonë edhe në botën ne perëndimore? Ne perëndim zbatot gjithmonë. Ka komunitet, nëse fyjen, pas taj konsiderohet që shkeli e ronë. Për shamë. Nëse ti qënë gjykot, nëse unë qënë gjykot ty për dio, ti automatikisht je në ato që ke bo fyrin. Po qënë gjykot? Nëse që në gjykon, pëse ti pebon ato? Po, që do të thonë peshkeli rinë, shprejnë. Po, unë e mërej që të peshkeli. Po, jo peshkeli. Po, se që në gjykon, gjykota vendus. Gjykota, për të tjeke shkeli. Po, gjykota, am të qunë e herë. Përshë, unë e të këmë qunë, përshë të drejtë e jute, me menduhe, qëfar të dënë, edhe me thonë, qëfar të dërshë. Pa tjetër. Edhe me fejnë islam, e para George Orwellit, apo këtë në tjerve... Ama prof, e kini të dhëmë. Të lutë, ja. Dë më thonë, mos kërkëni që katolikt, dë më thonë... Yes, se kam fjallën të katolikt, të lutë. Lartë qofte, shive, nuk e kam fjallën të karte e Medinës. Unë po këthejmë të karte e Medinës. Se qysh është trajtuë,
nga muslimanët i jo muslimanit. Profo Islamin, çfarë liri ka pas? Çfarë siguri ka pas? Pas profetit Muhammed kam shumë respekt. Domethënë për mënyrën e organizimit të Islamit. Flasim për mënyrën e organizimit. Si musliman, për mënyrën e interpretimit të Islamit që e bën Arabia Saudite, për mënyrën e interpretimit. Edhe unë sjam për to. Okej. Edhe unë sjam për to. Mënyrën e interpretimit që e bën Irani, Arabia Saudite. Të lutem. Përmendni më rad. Jo, jo, nuk duhet të hiu në tashti me përmendje të gjitha këto. Mirë me hiprof. Dhe më thonë, a pajtosh ti që Arabia Saudite e bën njërë drakonike dhe në kundërshtim flagrant? Jo e gjithë Arabia Saudite. Shteti. Se po, a bën shteti. Mirë, na po e shofim, e din se në qëfar politika në po shkon botë. Vetëm prof Gjemali tha, prof, ka pas deri votë për Gjemalin, edhe vizatime të profetit. Ati deshta mi thonë diçka, më kuptë. Diçka, diçka deshti. Shumë arbitrar që e ka, nga se mas pari bikun ma qënë shëqatë. Problem. Të qajnë? Organizatët? Nuk ka status. Deri sot, që 20 vjetë, ose prej 2008-ës, qeveria jonë nuk ka arritën me nda kush është biku. Deri sa të ndojnë një në shëqatë, sikur bashkia katolike. Nuk janë të registrum. Nuk janë të registrum, e pika e para. Po dhe, po që pëthot kjo makeq, atële pas të rëzatë. Ne si musliman nuk kemi drejt me kërkuen nga qeveria se këndë me quhe ambasador, unë qëka jam këtu? Këne përfërësajone? Unë që jam musliman, njëre anë është s'ka lidhje. Unë jam një qytetar i Kosovës. Dhe kam drejt të kërkoj prej kryet diplomatit tonë, për shemë, ministrit të punëve të jashtëm, edhe presidentit që mësë përfërësot një njëri tjilë. Një zoshtë. Mirë, një zdo. Si që kam drejtë dhe unë, me thonë. Unë tash kam kërkuë një protest. Kam kërkuë protest. Ky zdo më në durit nese. Edhe të shofim se sa dhe të shkon ky zdo. Unë nuk e di se sa që të. Gjemajnë. Për momentin është një zdo. Gjemajnë. Të shof. Kjo është. Duke që e kërkove fjallin për. Jo, mirë. Po. Pra, u konsideru ajo që thatë ju si arbitrare, përshkak se i dhatë një interpretim edhe si mas profesorit, pra, ishte edhe fymi përshkak se i qytet bikun një shëqatë. Një shëqatë e vogël, e thjeshtë, janë shëqatë, në përshkëse e komunitetit, ishtë musliman në Kosovë. Shëqatë? Nuk është shteti, nuk është institucion i njohur në kuadrë të shteti, nuk është një ministrim të zënë. Po ka më gjithë shumë atë mazë sa ministrit, pro edhe... Paske jetu në kohën e Enver Hoxhës, që ka ideal, paske që në kohën e Enver Hoxhës me jetu, kishëm një mbyllën krejt. Kishëm një mbyllën krejt, ato. Qërë statusit? Si pas jush, do të duhet mbyllën krejt. Qëve, fajnë e ka qeveria, nuk e ka fajnë biku, pëse nuk ka status. Pika e parë, dhe të s'ke drejt me qujtën shëqat, nuk është shëqat. Shëqat është se nuk është biku, kur biku përfaqëson një komunitet. Po se dikë se pe konsideroni pejorative shëqat. Të lutë, po s'është shëqat. Po nuk është gjo keqe shëqata. Shëqata nuk është fjale keqe. Dhe më thonë nuk është fymje shëqata, o shëqata Nana Tereze, shumë e modhe, o shëqat. Ajo shëqat e një karakterit bëmirës. Po dhe, po dhe... Po këtu përfarëson islam, përfarëson fej. E qartë, e qartë. Ajo është feja, është dhe shumë më e modhe se sa gjithë shëqat. Dhe të ashti në përbot, ka ministrë... Po struktura organizative. Ka ministrë të fejës, ka ministrë të vakufeve. Po. Ka, ndoshtë edhe shtetë islam, e kështu me radhë në përbot, e kjo të është më qënë mua një shëqatë, është e thjeshtë kur gjoheqë edhe prej pak individësh. Për shtetë islamik Kosova, dhe biku nuk e udhet shtetin e Kosovës. Mirë më gjesë. Kushe thakër? Si politikë për shtetëror është shëqatë, është jashtë. Në të kjimë. Baje atë që kërë në kokë, atë në zvitë. Kjo do tjetë organizat jo qeveritare, apo? A më ka qënë kështë? A më ka qënë prof kështë? Organizat jo qeveritare? Jo, brese. Jo fitim për urse. Që nuk merët me biznes. Shive, mu një ketë që në ishë Jugoslavi ka pasin një status. Institucion fetar. Status ka pasin. Po, nga me. Ta është një kjo zotria, nështë e ko mirë, deri dikon se deri sa të uheqin
servis Bashkimi Islam me servis njerëz që janë servis të pushtetit edhe që mas fakti bojnë ata është edhe ju pi ofendoni jo unë si ofendoj unë unë servis të pushtetit është ofendim servis bash servis do të kuptoj aty po prekësh për grupin e shoqat aty ofendon njerëz janë mrena bash servis të pushtetit për 100 herë kam thonë se duhet ta rregullon statutin jo statusin jo vetëm me statut të vetin, që ka dhe kushtetutën, ata të që kanë statut të kanë kushtetutën, po të regulojnë edhe statusin e muslimanve edhe të veprimet të tyre. Po me gjitha te, është që shogjendja, mujna me diskutu... Fuad, a mujnë pra vazhdimisht u referu edhe Dretoni, edhe Berati, edhe Gjemali në kontekst të lirisë së shprejes? Besoni, pra të ju vazhdimisht thatë që kjo është fymje, nuk ka të bëj me liri të shprejes. Vërtet, qka mendoni ju se, pra, qka është fymje edhe qka është liri e shprejes? Edhe realisht, a mune me folë për liri të shprejes, nëse diku është një shoqni, pra, si që është Franca, si që është Parisi, pra, me një ligjërat, diskutojnë edhe për këto tema. Dhe pastaj, dijet se si ishte fundi i atyre. Unë jam besimtar musliman, fetar. Edhe jetoj në Kosovë, si di geografikisht është Kosova në Evropë. Edhe vlerat e mija tjetës janë vlerat islame, që ekskluzivisht javën përpasi vlerat njerëzit janë. Është e obligueshme e vërtet, a drejtësia edhe liria. Është e obligueshme edhe domosdoshme. Edhe në asë një moment nuk i ki kësojna edhe du t'jom edhe më ingritur në këtë njërë t'jetë ugorit, sepse gjithë shka është më e mira. Edhe kjo më edukon që une mos të bëj asme një njëri t'jesht, do më thonë një njëri t'a trajtojnë edhe një njëri t'jesht, një lypës ose një bojnë ose një njëri t'ngritur t'a trajtojnë si njëri, si që një njërzore. Mos t'a fy, mos t'a ofendoj, mos t'a nënçmoj, mos t'a ndroj identitetin, mos t'i thom që ki me jetu sigur në Francë, ose ki me jetu sigur në Arabi, ose ku do në Amerikë. Asë është kjo që po bënë pra Berati, tha që ata që po shkojnë në Francë, pra po pavarësisht se i kinë privendit të rrë dhe shkojnë në Francë, ata po dëshirojnë me imponu ato qëfar, ata besojnë që është e drejt, edhe që shka është, e drejtë si mas tyrë. Njerëzit në Berati i di që njerëzit... Së përshtaten, po përtëtën me i përshtaten. Njerëzit në Evropë, në Francë, nuk kanë ardhën, po i kanë morën, se i kanë qenë koloni të franqetë. A mos që qenë një? Dëgjo, do më thonë, kur tu i në Evropë, vlerat... Që ta një milion sirian të kanë morë? Dëgjo, do më thonë, me sheku i në tonë koloni. Këta një milion që erdhën për i sirisat e bujarin më të modë e Gjermane. Jo, për njetë mirë. Kanë ardhën, sukur ju që kini shku në Shqipëri, kërë konë lufta, kanë ardhën për njetë të stkeqë, për njetë fatkesie. Pëse shku në anina? Pëse shku në Karabia? Ajo, dush me vetën të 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 ti bi në Evropë, se kretë janë ka lypin marë në Evropë. Mu islami më kam su, asë babes të mu s'mi thonën jo. Ose ti thonë... Jo, mu më kam su edukata familjare, ma s'mi thonë babes të mu jo. Tani baba, bëgjyshi tani baba, tani onë. Ty mundet më të pas mësu, po ati Gjermanit, e ati tjetrit, mundet më koni pa fe, mundet më koni pa fe, edhe babën vetë e respektojnë. Me gjithat... Me gjithat... Me gjithat na mardhonjet dërë njerëzore, veshtë një sekundë, na i regulojnë a këtu me kushtetut. Jo me religion. Fatkesisht me që kushtetut. Për mu. Për mu fatkesisht me që kushtetut. Se pushive që shëtë gjerë. Pushive që shëtë gjerë. Që organizimi ka tjetër. Jo, kushtetus, po një kushtetut tjetër. Tash problemi është, mundet mu perfekcionu kjo kushtetut, për në kodër të shekularizimit. Jo, duhet. Mirë, po problemi është që nëse na kem të full për problemin e karikaturat. Kërë jënë bërë karikaturat,
Jo, për problemin e ambasadorit. Jo, jo se ambasadori... Për problemin e ambasadorit këtu. Kjo është adishysh. Për problemin e ambasadorit. Kjo është një gabim shumë i vogël. Adishysh e thujnë kësojnë. Adishysh e thujnë kësojnë. Për karikaturës e në debatu një që dhe me thonë problemin shumë ma thënë se kaqë. E këtë ku është problemi, nuk do atë që është ja ambasadori, ambasadori dhe shperi këthen një problemi cili është këtu nuk flitet, nuk debatuar, problemi të cilin jenë atë me folë, problemi që Gjemali tha jenë bi një mi komente që i thujnë do të me ta prej të kry, dhe më thonë ata njerës këtu jetojnë, me ne edhe. Nuk jenë ata, nuk jenë unë fa. Nuk e di, ju në këmi debatë, thujnë, i keni quve në komente, thujnë, ja, si janë tonat, i kanë pagu, i kanë voti kushtu, i kanë voti kushtu. Pashtë e me standarde, nuk e di, pëse buko së të shumë. I kemi po në gjemojnës. I kemi po në vepër 300 veta që kanë shku, ju kanë bashku një organizatë terroriste. Nuk është kja, dhe më dhonë... E kena diskutu këdo 100 herë. Edhe 1000 herë. Edhe kena me diskutu hapet. Edhe 1000 herë. Nëse ti më thunë që ato komente mos i merrni parasysh se nuk janë të vërteta, unë të thamë janë të vërteta, sepse kemi po në vepër njerëz duke implementu saksisht njëjtin gjë. Pra, ai terroristi i Kaçanikut e kemi po të i vro njerëz pa fajshëm. E kemi po bashkat vetar tu, në fatkeqësisht, këtu ka dështu shteti, ndoshta një edukimin e tënë. Mirë po, për që nuk ekzistojnë dhe janë realitet në shësnin tonë, ata janë realitet, jo. Sepse kemi po në vepër. Unë kam shkruajtur për ta. Prof, po. Unë kam shkruajtur dhe i kam edhe në libër kush janë ata e çka janë ata. Ndoshta zi a keni lexuar shkrimin religionin në marrëdhënie të ndërkombëtare. Unë me ju, domethënë, nuk jena larg në çështje, domethënë, veç edhe pak pajtohemi na. Që unë pajtuna me ju që domethënë në periudhën e ndritshme të Islamit. Unë aty qëndroj. Unë aty qëndroj. Në periudhën e ndritshme të Islamit, në kohën kur Islami ka përkthyer veprat e filozofëve grek, në kohën kur liria shprehse kon më mos në Evropë, gjithmonë. Jo gjithmonë. Gjithmonë. Jo perëndimshmi ka përkthyer veprat. Jo që janë 700 vjet, jo. Ka pas grupe gjithmonë në përshëshëri. Edhe shëshëri disë policia e dinë, edhe ti kanë kanosë edhe familjen edhe muë, me vitet e tëra. Edhe, do të thonë, është kanosë që është bo, edhe nuk është morë asë një veprim. Me kidnapim, me... Pra ke i paracitë rastë të policia dhe nuk kanë bërë. Edhe policia e dinë këto rastë. Edhe të ashtu më thumë muë e dinana. Po pi dinana ketë, po standardës pi përbojme. Jo, pi përbojme. Jo, pi përbojme, Po, a disa në bo një, fa. Jo, jo. A disa në bo një, fa. Une, pa, jo mi lodhën me... Qendrimit sa t'ju kanë bo një mi, a t'u mija. Une se kom se mune t'u më kërsnojnë, une di kush mune t'u kërsnojnë. Ska lidi ndasht një mi, a t'u më kërsnojnë një që një. Një, në t'u më kërsnojnë. A i që shkojnë, pasen, pëse ti apodon me u bo, dhe pasen i mu mor një, pëse? E kam të kot. E kam të kot. Preventive. Kërsnimet janë të kot, a. Dhe të kërsnojnë sa du. Unë jam me ty, kundra ati që t'ka kërsnu. Jo, jo. Unë e kur se kom kërsnu kan, edhe kur nuk i tham kërkujna që s'ki brejt mi tham të fjallë. Islami është gjithmonë ndryshëm, që është ma ndryshëm. Cili Islam? Islami. Interpretum prej kujna. Koroni. Interpretum prej kujna, Fuad. Gjithë, po për mu, për mu. Ajo është për ty dhe të smundesh mi a imponu njerët që është ma ndryshëm. Kjo nuk është fjallë, me thonën, Islami është ma ndryshëm. Gjithmonë, ma ndryshëm. Unë kam një pyetje për Fuad. A interpretën ti Kuronin, a interpretën Tehrani, a Meka, a kusht cili interpretim. Asnjë shtet në botë. Pyet këto. Domethënë, nëse banole si ti. Jo, s'u banole. Jo, çash banole si ti po do me vojë Islamin si krishterizëm e ko Vatikanin që tash do të Vatikanin. A më ty që e interpretana? Islami. A më ngut tyja? Jo, më dhe mund të shmë. Po, ka një po. Nëse mas, domethënë, ku e kiti? Domethënë, çka përfaqëson ty që më ngut ty? Kur nëse don me fol për Islam, duhesh më ndëgjuna. Jo, ne nga njerëz janë më autoritet se sa ju për Islamin. Thiri, pro, pëse... Jo, ingoj, i ledzëj, i ledzëj. Po, ta shë që tu i nga në debatu i bo. Mirë, po, më më thonë ti mu. A të rëpajtu është me mu? A? Nëse i ledzën, a të rëpajtu është me mu? Jo, jo, jo. Okej, jo, më të mazdoj. Berat, jo, po të pëdu me ju pytë, pro, konkretisht, qka nëse, pro, presidenti i Republikës, një pytje edhe për ty, Dritana, dhe për ty, Berat, pro, vendos me këthy ambasadorin Qendrim Gashi për atë 30 fit, pro, po, e ngën shqetësimin në një pjesët njerëzve, pra tash na nuk kemë statistikë me thonë se sa vetë jenë të rritun prej atiri të viti, po qka në nënkuptën nëse e bënë këto? Okej, pra si pik e parë, dikush dhëtë me përkëthuja të shkrimë.
sepse retweet është bërë shkrimi. Shkrimi ka qenë ilustru me kontekstin e ngjarjes që ka ndodhur. Nëse brenda shkrimit gjinden ofendime ndaj islamit, ose ndaj cilindo grup tjetër fetar. Ja, nuk ka, nuk ka, është informacion. Ta, ta përfundoj. Pra, aja ka bërë retweet shkrimin. Nëse presi... Karikatura së është shkrim, ha? Jo, është e ilustru me përshkat kontekstit. Shkrim është e. Jo, bre, shkrim është. Shkrim është. Një fotografi është e një fjallë. Ngëm. Një mund, a thonë. Aja është vërë profesori, vërë përshkat që aty në karikatura, va po. Normalisht. Okej, shkrimi ka thonë. Figaros, ka thonë, për shkak që ty në karikaturave që tu, është vrom susi, nuk i ka lavdu karikaturat. Shkrimi ka thonë, janë karikaturat e profetit Muhammed, njona dhe dyta. Shkrimi thotë, për shkak që ty në dyave, o vrom susi, shkrimi e përshkruan kronologjinë e vrasjes. Ambasadori jon, e nxjerr karikaturën. Po tash nuk mundet ai mi heksën shkrimin. Nuk kjo është shkrimi është ilustruar me karikatura për ngjarjen, nëse presidenti i vendit. Po, mendimin tonë, prandaj ne jemi prek. Patjetër. Ne si musliman jemi prek, shkaku i çati shkrimit që është ilustruar. Unë nuk më që për me, domethënë, unë nuk kur ka ndodhur Charlie Hebdo, domethënë unë personalisht si gazetar, unë nuk jam pajtu, edhe nuk pajtuna mi shty kolegët e mi, domethënë ngacmime që ka. Ngacmime. Unë spajtuna. Domethënë e kam shkruar atku. Normalisht. Po njerëz nuk do më marr para sy këtu. Mirë po. Jo që nuk pajtuna, po konsideroj komplet flagrante tjetrin kur synon mja imponu këtij. Domethënë, një besimtar që beson Zot, që është i devotshëm, nuk kujdeset ai blas, domethënë ai i pafeu atje. Çfarë mkatesh po bën se ai besimtari thotë ti ke mu përballë me mkatet tuaja në atë botën tjetër, ti nuk je këtu për më vonë drejtsinë këtë botë. Të lutem, ai po na përfarson ne. Ti nuk je? Ai po na përfarson ne, ai është diplomat. Ai nuk duhet të mirë fare. Unë më shtyj, se mund të ka bëu asnjë skenë, se shkrimi ka vendim, ai është në kushtin e Kosovës. Individ, atje nuk është individ. Presidenti i shtetit përderisa është president, ai nuk është individ, ai është Kosovë. E përkthen shkrimin pe fandisës në shqip, nëse gjendet vetëm një fjalë. Ai duhet me ditë. Presidenti është Kosovë, edhe Kosova a e ban atë pesha se ban. Nëse gjendet vetëm një fjalë në shkrim, që ofendohet Islami ose secili besimtar, duhet me qendrimin. Nëse gjendet nesër një fjalë në tekst që ofendohet. Unë tham që piktura, kështu, problemi që është ngrit. Ka komunitete të ndryshme, grupe të ndryshme, qoftë edhe religjioze, qoftë edhe të grupeve të tjera që kanë bindje të tjera, qoftë politike, çapo diën, orientime të ndryshme që mund me pas një kërkesa të tilla her pas here për shkak se ata jenë prek diçka ose jenë fy diçka prej një reagimit të një zyrtarit caktum. Shteti kjo që jena na këtu, nuk operën mi këtu mendësi. Më thonë, nëse di mentalitetin e poplit vet që e ka. Jo, vetëm pak. Po kjo është drumi jo, kjo është popli. Kjo është ndarë. Nëse mund të presidenti me dal unë çka do të them. Jo. Ai përfaqëson këtë popull. Kjo është ngopse kur po flet për përzin religjionin me shtetin, fen me shtetin, nuk ka problem. Unë jam qytetari i Kosovës. Dhe ai duhet me pas përgjigje. Republika e Kosovës është ndërtuar mbi sekularizmin. Feja është e secilit, është çështje personale e secilit. Mirë po, ofendimi, fyrja, këtu janë diçka tjetër. Mirë po, kjo nuk operon, shteti nuk operon mi problemin, mi problemet që merën, jo veç pak zëtni, se për të shoqi popun, po problemi është pak më i thellë. Nëse ambasadori e këthen, nëse prezidenti e këthen ambasadorin, për shkak se ti e ndi i fyër, edhe aje mërë për bazë këto, në esër dalin katolik, thujnë, këthe edhe që to se s'po na pëlqen, se na ka ofendu. Këthe edhe këto. Në esër dalin edhe ata grupi LGBT, thujnë, këthe edhe këto se këj po thëtë kështu. Mërë, na pare për i apim, problemi i shteti... Pare për i apim, ne? Shteti është ndërtu edhe humë bërës rëndësia e shtetit sekular, mbi cilën është ndërtu edhe është baza e kushtetutës Kosovës. Kërkosh nuk po e prej kushtetutës Kosovës. është devalvim, jo se me kushtetut është e kryme kjo. Kush është e kryme? Me kushtetut o dhe me ligjë është personi cili i fytë dignitetin fetar.
A ban... Ose ka fyr. Dënohet për një vjetë deri në 8 vjetë. Prof. Unë e ka e lexova... Për këthimi shkrinje, dhe më thonë Shqip. Për çka ka bosh erë ambasadori. Ja, po. Ja, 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 vlim. Ja, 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 ja. Për mu karikatura o shkrim. Absolutisht ju. Nuk pranoj kur që tjetë. Dhe më thonë, dhe më thonë. Për shembull, kur jenë qitë në gjarjet e masakrave në Kosovë, për me ilustru që kam bosër, dhe dosh me qitë edhe fotografi. Pa tjetër. Kështu që për me ilustru që ka bo Çeçeni në Francë, kur e ka rëmë sumësin, për çka? Qili ka qenë motivi? Motivi është se aji ka qitë karikaturën në Zansav, që ka që do më thonë? Që pa karikaturën? Edhe tash, gëmë tash. Ta shpjegoj pëse ka ndohë. Mërë, se ajo është, ajo është, me 5 të torë, të të shkrimi. Lideri i muslimanve. Po, po, ne që po flasim këtu. Muhammed El Islam është lideri i muslimanve. Po, ta kështë të gjerën një fotografi të një njeriut me petë këfetar, që që e meriton të aj, s'ka problem. I kanë gjerë fotografit, për shembull, sërbët, për shembull çka kanë bën Kosovë, është ilustruar me fotografi, është një ngjarje reale, një realitet kanë treguar ata. Por Muhamedit që çeshën ata me karikatura, nuk është realitet. Apo është diçka tjetër, më është po problemi. Është diçka tjetër. Dëgjoj, ata lexojnë ato vetë, ata thonë ilustruar. Po folin për xhamin. Po mirë me ditë. Gon, po pse është fyre, është manipulim. Nëse unë lexoj tekstin, nuk ka fotografi. Ja ka prej kryt Atina, s'ka fotografi, ky po ka dhënë. Për çito dy fotografi, Çeçeni e ka vrarë këto. Ky e ka marrë dhe e ka bushë. Çe të dërgoj. Pra titulli i shkrimit. Jo, jo, çfarë thon mira kesh. Dragusha, po më jap 2 minuta. Titulli i shkrimit është një veshtrim prapa një drame për gjatë 7 ditëve. Thot aty e ilustruar karikatura e Muhamedit dhe kupertina Charlie Hebdo. Domethënë tregon ilustrimin. Shkrimi nis me 58 orë Samuel Petty, profesor i historisë dhe gjeografisë, jep një orë mësimi mbi konturët e kufit e lirisë shprehjes. Ora u shtirë kështu. Konturët dhe kufit e lirisë shprehjes. Në klasën e ti të katërt, mësues në kolegjin, si më thonë, filan kolegji, të regën dy karikaturë. Në klasën e katërt fillore, apo... Ta shqy që kanë mesmen, po gjetë. Mesmen. Kolegja. Dhe më thonë, të regën dy karikaturat e Muhamedit, botuar në Charlie Hebdo. E para është faqja pare gazetës, botuar pas sulmeve 2015-es, e dyta të regën profetin e zhveshur dhe të përkullir me një yllë. Me 6 orë një nënë një studente kontaktoi drejtorin e kolegjit. Ajo për të se vajza e saj ishte menjanuar në korridor me pretekstin se ishte muslimane. Tregon një shënim të 12 orët nga njoftime territoriale, në fakt mësuesi sugjeroi që studentët e ndjeshëm të mbyllnin syt ose të dilnin nga klasa nëse kanë ndjeshmëri ndaj fotografive. Thuhej në shënim. Me 7 orë në mediat sociale, një babai një studenti denoncoi një klim islamofobie dhe kërkoi shkarkimin e mësuesit. Braham Çnina, vajzat e të cilit është në klasën e 4-të, tregon në Facebook për hapjen e imazhit kes të profetit Muhammed dhe nis thirrje për mobilizim kundër mësuesit. Kërkush nuk thotë që mësuesi i ka publikuar ato me ofendu. Ai ka ora u kon për lirinë e shprehjes. Ai ka mundësi që u kon ty e kritikuan, nuk e dina çka ka ligjëruar aty se i ka qit jashtë. Ai ka thon dini jashtë. Po nëse jesh në sidet e fotografisë. Ja, ja, po ti në kontekst. Ti si musliman arrin mbrana atë. Çfarë konteksti? Ja, ja. Burri motra, njëri prej të cilët ju bashkuar shtetit islamik 2014-ën, pra burri motra nga njëri prind, të cilët ju bashkua shtetit islamik 2014-ën, i nxit lexuesit e tij të shkruajnë në veçantinë e kolektivin kundër islamit. Mos pengon. Në gazetar ka shkruar. Kush e ka shkruar këto? Çto ka bosh? Çto ka bosh? Kush e ka shkruar këto? Gazetari Le Figaros. Tani ky i ka ndihmuar me bë dhe me publikuar. Kush ka shkruar ndoshit shkrim? Po dhe vesh për karikaturat ala më shumë. Po do të ishte shkrimja? Po. Unë nuk ofendon. Unë nuk ofendova. Personalisht unë nuk ofendova. Por derisa ai jep mendimin e tij. Por mësimi apo debati është problem brenda për brenda, brenda për brenda, unë e pranoj. Unë e pranoj. A ti mundesh ma sha, mund ma fy, sa të dushën, kuptëm për nga merën e lesela. Edhe unë të ashtim, mund dhe me din me usjelen në formën që mund u përket. Jo, mu, e drejta e tina është. Po, jo, së është e drejta, jo, më së është e drejta me sho, asë kështu është gëzëm me sho. Jo, me ma fy, ma fy, është asë me më fy, asë jo, së është e drejta e ti. Unë e duhet me bindë të, me folën që, e, gabim e ke, si lë pak më ndryshe, bojmë një muhabet pak më të kulturum, edhe të kthehemi logjikës, mos flasim gjona, më kupton që unë prek ti mua, unë ty të preke, lirisht, aj, liria shprej, ashtu që është thonën brenda për brenda, orës mësimit, unë personalisht nuk preke. Kam hapën debat, në orë të mësimit, unë kam hapën debat të ndryshëm, për shembull, edhe kemi diskutuar.
mund të diskutohet, të debatohet. Pra, tema profesor të fërë konturat e liris brejës. Jem njerës, ne, shefe, njeriu, kër është krijuar nga Zoti, është krijuar i lirë. Në kur Zoti e ka lënë lirë njeriu, dhe kur Zoti pranon që dikush ta fynë Zotin, kur Zoti pranon që dikush mos të jetë si pas asaj që ai don me e pa njerëzimin, e drejtë e tina është. Ok. Është e është i lirë. Për mua është i lirë. Por, ku është problemi? Du të nëzirë, okay, nuk e di se edhe sa kemi kohë. Por kisha pas qef, kisha pas qef edhe dhe edhe qeverisë tonë të flasin pagës në lidhje me këto, ku është qeveria jonë, qa po banë për shemull rastin e Fuadit që e ka pasën, që nuk është marën prokuroria. Fare me ta, pastaj, kën e përfaqëson diplomacia jonë jashtë edhe mbrenda, edhe kën po e qojmë ne, sa janë taftë ata, ashtë ne nuk mundemi. Nëse flasim për aftësi, Qëndrim Gashi, zotëriu, Qëndrim Gashi është një gjeni. Pra, një gjeni i matematikës, jo fatmirësisht. Fatkesisht, po tham që ka shku atje, edhe se unë e di, e njofë, e kam përcjellë, e kam thonë lumë si ne që kemi njerë i së kërë. Një prej ambasadorëve matë mirë që i ka pas Kosova, në fakt që do t'i bën të ndirë, jo vishë një Kosova vërë të dhe fetër më të dhe. Pra, nëse flasim për individ, për individ, e di, e kam përcjellë, e kam përcjellë, që është shkosh mes me këtë ambasador po qojmë, unë thash për qëndrimin, qëndrimi është një gjeni matematikës edhe një brejt ambasador e matematikës. Se pro, po insistën, ka bo shkrim shërë një kërëgjit. A bo, një përgjigjë, urra, do të me të rejë, se o të i bërë. Ilustruar. Vesh thomë, gjëja ma e vogët, për më mbulu këto krejt, shkrimi ilustruar kontekstin. Ok, fuat, gjëja ma e vogët që duhet të bëjë, jo përshkak presionit, gjëja ma e vogët. Ma e vogët që duhet të bëjë presidente, kompetencët edhe qeverisë, të në përzimë, ato të kojë kanë bashkë, duhet të rikë, jo përshkak presionit. E që është ma e shumë të? Për presionit. Pra, nëse është ma e shumë të në tale halonet, bënë, që të në të përshkë. Për gjë që është ma e vogët, dhe më thonë, ma e të tërheqë, jo përshkak presionit. Jo përshkak presion, po përshkak imazhit Kosovës, përshkak diplomacisë Kosovës, përshkak profesionalizmi që do të pas, përgjësis, për që do. Jo përshkak presion. Gobër e bronë. Pse nuk po mujna me po këtë shkrimin që e ka shpërndo ambasadori me po në kontekstin që ka dasht me na informu? Po s'na informoj asë një herë, pëse s'po na jopin vizët, ata po thënë që 17 herë s'po na jopin vizët, a i nuk na informoj për vizët asë një herë. A i nuk na kërë informu për vizët që Franca s'po na jopin vizët asë një herë s'na ka po. Gjemaj. Asë një herë kur gjës në ta, që po na blokon, e paska me të kjom. Pro thap, nëse do të shkarkoj Qëndrim Gashi, ju e patet një formulim, thatë, nuk e di nëse jemi sakt, pra në ato se si e thatë ju në paraqitjen e parë, ishte se pra po bën një farë abdikimi ose po heq dorë prej kushtetutës, prej ose edhe prej shtetit sekular Kosova, ose këtë rast presidenti ose secili institucion që do të vendoste me këthy ose me shkarku Qëndrim Gashin për shkak të asaj se atë saj të shpërndamje sa ati lojnë. Shumë me të drejt e ke kuptuar kështu thash, dhe ashtu është, në qoftë se presidenca dhe qeveria e Kosovës vendosin të shkarkojnë zotin Gashi për shkak të presionit të madh që bëhet nga xhemati i caktuar i pikut, jo muslimanët e Kosovës, por është në xhemati i caktuar, do të ishtë dorëzim i shtetit në presionit të një bashkësie fetare në Kosovë, dhe do të hinë, dhe bashkësia fetare në Kosovë, pastaj, do të merë të fuqinë që të bëj edhe kërkesa qira, të bëj edhe hapa qirë për kapje në shtetit edhe më Turqie. Qeveria e Kosovës dhe presidenti nuk duhet të lejnë këtë aspak, dhe unë shpresoj në kokat të këthjel të edhe në BIK, edhe të profesor Kajoli, që të ndalin me këtë nëzicje të atyre falangëve që unë i kam pa në përkomente dhe cilat përkrahin Qeqenin dhe kërkoj dhe dhunë, shpresoj që këta të tërhiqen nga kjo nëzicje e matuqeshme e njerëzve që nesër edhe shqiptarët të bëjnë samoj patyne vetë.
Jo, më falë pak se e përmend në emrin tim dhe tha që une po e përkrahi Çeçenin, është turp të thush këtë fjalë. Unë nuk e kam thonë edhe nuk e thash edhe tërheqët. Të lutem kërko falje. Po ti kërkove kërko falje për këtë gjemat i cili kërkon linçimin e thash. Tjetër është unë çka kërkove. Por une nuk thash që përkrahi Çeçenin. Jo, nuk e thash. Nuk e thash. Nuk e thash, mund ta thoni publikisht. Unë së në thamë publikisht, e kam zemër, do me thonë që unë e përkraj. Pashtu vepron, sepse operon me palangat do në protest kundër një ambasadori që s'ka po kurgjë. Qa keni sjellë? Zuhës ti edhe zemër e zuhës, interesant. Kjo është fyrë. Kjo është pyetje islami ju gjithmonë kapni për kushtetutin. Kur janë tjera gjyra në pyetje, nuk e përmeni fare kushtetutin. Trumpi, thot, uroj muslimanve shqiptare, Kosovës muslimane, Haroj Bajrami, kërkur s'po reagon, po dhe pëse përna dhe muslimon e mërë sësirë. S'ko i sëmë këto, s'ko muslimon. Pëse s'po dhënë në kushtetut jena lajik? S'po me hu kërkur. Po jo, pëse s'po dhënë jena lajik? Qa u bom të një ku? Ajë po thënë, si jena muslimon. Qështë është ndërshu e kushtetut? Pa, s'po dhënë muslimon. Jemi në fund të misioni. Du të kapit një element, du të kapit një element me diplomacin tonë. Kthjellësh nesër më. Du ta nxjerrim me diplomacinë tonë një element në vitin 2009, më duket. Një herë ku shpall pavarësia e Kosovës. Ishte kongresi i organizatës islame botërore. Edhe aty pikë rendi i pikës ditës ka qenë që të flasim për Kosovën, me njoft Kosovën ose mos me njoft Kosovën. Kuptohet, Kosova nuk ishte shtet që të prezentohej atje, nuk është thirrën, por në përmjet delegacionit shqiptar të Shqipërisë, që është antarë e organizatës. Shkoj, po ajo konferenca ishte e nivellit të lartë, ishte e mbretërve, presidentëve, ose kryesisht shefave të shteteve. Kosova, në vend se të shkonte, për shembull, presidenti jonë, ta prezentonte. Shkoj me ministrin e arsimin atë, atëherë ishte Enver Hoxha. E disa nga ka kushtu neve shkurja e Enver Hoxhës atje, edhe prononcimi i tij, deklarata e tij, cilën ne dha, edhe ishte në blok të njihej Kosova. Në blok. Dhe me thonë, në blok janë 55 shtete islame, në këtë organizatë islame, edhe tash duhej të njihej Kosova. Kryetari sa ishte një turk, i cili ishte shok i ngushtë i Recep Tayyip ka qenë në sëdime. Edhe i boni çmos që ta fut në blok që të njifet prej organizatës islame, botërore, Kosova. 55 shtete në blok të njënë. Edhe ja japin fjallën ministrit të arsimit tonë. Mas pari, shikun në diplomasi, ishte një gabim i madhë në mes në shevave të shtetit, shkon një ministër i arsimit. Pika e parë. E dyta, ja kanë dhonë mundësinë me folë. Edhe fjala e ti, se unë e kam të gjuën nga Al Jazeera, në gjuën arabe, prandaj e di edhe e kam theksu disa herë, bilim edhe kam marrë një shkrim, minjerë kam shkrujtër, se qëfar ndodhi atë herë, nuk u pranu shkaku i fjalimit të ti. Se që tha? A i tha, ne në Kosovë prezentojmë vlerat demokratike tashet 2000 vjetë, dhe ne nuk jemi ata të cilët kem vlera islame, apo diqka, ja futi këtë. Gjëra për shemë si nuk... Edhe përse prof është mirë me citu mirë. Po, prof është mirë me citu mirë. Unë e kam shkrujt. Mungujdojt shumë mirë. Mungujdojt shumë mirë nga zëtari politikës. Në fakt nuk ka qenë asë njerë arsyje fjalimi i Emirojt. Ka qenë interesat e shumicës vendëm aty që i kanë dhe trashigimia e ishi Jugoslavijës. Pra që ka ndikim të erëzakonshmëti. Aty pastaj dolem, që ka fjet. Edhe u morë vendimit që se cilë shtetë të pranon si pas dëshirës. Oke, njerë kisha pas që e përkështu të më shumë diplomat. Qështu e ka leju zonë si Enver Hoxhës me jetu në Zvicër. Se në gjebre, Fuad. Jo, mirë që se në gjebre. Nuk e në gjebre. Ma mirë, në s'kom qef me në gjebre. Dy fjallë, Gjemal, që po përmbyllim e mision në sekit i shka. Fuadit bonim në zonë si Enver Hoxhës në sekit dy fjallë. Dhe më donë ti ki qef me një veç opinionet. Po që të është... Ka qenë zënë si Enver Hoxhës, por jo ushtari armatës populore në Jugoslave. Ne jo, edhe ushtari armatës e ushtrisë të njëtore të Kosovës edhe e luftetar kunder... Je terrorist për letra, unë një që... Dy herë luftetar kunder sërve
Edhe ti ke nejt atje në thot që jetu nejt atje e lojnë përfrason virerët e Enver Hoxhës. Lere ti e terrorist me letrë në lipsë të tiri ti në premisionë. Në gjuhë, faleminderit do të marrë me Gjemal, terrorist. Unë me qenë ma thonë nuk e fjarë, unë të pa ditin be. Jo, unë të komet pa ditin. Gjemal, Gjemal, të falenderoj shumë për mirëpafshim. Mirëpafshim. Berat, Dragush, nëse keni diska për fond se e kërë. Dhe më thonë, nëse i thu dikuj në zanë si Enver Hoxhës pa apos asë një fakt, Enver Hoxhës akon terrorist. Dhe më thonë, leta din këtë që, absolutisht të rërës. Njëri që ti ka rënu ka i gjamija tuja, dhe më thonë, i ka rënu gjamijat me bagë, a ti që ato s'pje trajton të rërës. Dhe më thonë, njëri që, po, ti ka rënu ka i gjamijat me bagë, edhe ti ka rënu shkejt shqiptar, dhe më thonë, poplin e vetë, e ti përdo këtë vendim i thonë dikuj që ashtu, e pe konzidurën, ka anën, leta din paka shumë ku për shkejtëm. Ani, të bërë ty për advokat, kur ta... Unë s'po këtë i qysh pe trajton, ti ka shbët e Verhojgjën, mas i ka shbët e Verhojgjën, njëri që i ka rënu gjamijat me... Ka rënu gjamijat? Shteti vete di, jo shtetin tërë, jo shtetin, unë jubëm, shtetin e vete ka rënu. Me përmbyllë. Përmbyllë e probleme se ka përcymë në për shumë tema, aje që ka ke me rëndësish me shpeshe në iku, po aje për fund për mënuna me përmbyllë. Veprim, arti edhe politika edhe religioni gjithi në konu balafacim. Edhe këtu po në delë që edhe sot e kësaj ditin në shekullin 21, arti është zhdëhere është në balafacim me fitu teritor. Me pushtetin edhe si do mës tash edhe me religionin. Problemi është që unë menaj që një kritik, qëfarët do të qofta jo, para se me ja dhonë verdiktin, denimin, i shkonë mirë me ledzu edhe me po të shka në fakt është, pas taj me mujtë mu përpjek me argumentu racionalisht. Okej. Profesor Fuad, falenderoj shumë se keni qenë sonte në Pressing, vazhdojmë Berat Dragush, falenderoj shumë se keni qenë sonte. Shikus në rumë, gaqë për sonte kemi diskutur në fakt për një debat që po vazhdojnë tashë së vite për karikaturët e profetit Muhammed dhe një retweet që ja ka bëllë ambasadori jonë dhe i cili pra nëziti pak najsi në Kosovë. Ne bashkë shihem nesër mbrëmje, natën e mirë.